Ma sik mai. U pas ka argju shqipe që ky deodoranti. Po mi kanë argju këta beja u argju zoti këty në Freeman, ha. Mi kanë argju shqipe shifni sa deodorant ato i përdor për për që si vojza. Po mirë, 1400 euro shqipe kena bon, penis mi ditën e re. Çka i të bëmë ti këto? Çau të çau bari as jap të mshil lokalin. Çau bari se batarosi shqip lokojës për ti plasë qyrat atje në gjom. Ecik piktoj se jam të mbyll lokalin. Ora është bën 9 mramjes. Fertik për sont, okay? Jo, përshëndetje shqipe, dhe mirë se erdhe te një video reprogramim. Mirë se erdhe shqipe te episodi i lojës TCG Kart Simulator. Në lojë shqipe me kësi kartash lojrave. E kene po që shqipe episodin e kaluar. Atëm kene thonë me e vazhdu shqipe. Me kështu se që kena me posot. Besoj që kena besoj me shti. Besoj që kena besoj, ok. Besoj që kena me shti punëtor. Edhe kena me zmadhu. Normal, dijet i kena po shqipe 8400 euro. Gjithashtu levelit 18 i dyqonet. Kum punu shqipe jashtë videos. Kom punu po, dhe me thonë kom shit, kom blej, kom shit, kom blej, kom shit. Mirë pos kom bona i se në upgrade. Shqo që e dini shqipe gjithmonë upgrade atje bëjnë video në për me po ju. Shqo që shqipe në bo, ko gjatë dë njerës të prejt këtu, shqo që mos të foli shumë se nashta dhe pishkaj nerva këtu në thani. Hajde mo, paguje se kom shpi me shkujen të mprejt ata të shpis. Pse ta u lan ti po bonsh që shtu, pse po bonsh që si njerë, ha? Pse s'po naf, jep ma shpejt senet po po full këtu shumë. Bla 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 bli bli bli, qukta, oh, oh, bjerë një deodorant. O, leqë aty, o, hape. O, o, së njëmë sova veqë saj. O, gjuje për tuke. O, merë një deodorant. O, o, që ti erë që ti se nga gërbuli. O, nga gërbule, që që shpo vizlon. Qa kini më kështë? Apo, apo gëzënu, a? Shepe që gja boj, kanë shepe, shepe. Veq me dit që kanë shepe se. A, vesh pak, që ka u bon kështu natyra si e verdh? A, djeli. Oke, ti qësë shepe dhe këtu në edhe pak. Ele ta gjujna këton të alojna pet që tu te veni vet. Që ashtu, ta ndizmi që shtu. Oke, ti pagujna shqipe shpejt sepse kena shqipe shumë senesat me bon dhe shumë pare kena me bon. Mas pari shqipe me shtiju në një punëtur që tu. Ta shë shqipe që akon puna e punëturit këtu. Oke, mu ishna shqipe me shtiju një punëtur. Ky djali shqipe për restok ku ka i shpejt normal. Ky ku ka për këtu të checkouti i ka dalëshon. Vesh pak ta marrë njone që i ka të dyjat, oke. Oh, ky level 20, na shqipejna level 18. A din shka, peshtina shqipe që djallin, pra. Higher, ta shoj ma ka in pun kyr. Kon shmer. O pëntor i talentit. Pëntor! Kon mër pëntori? Shqipe të mija, nuk e di ko pëntori. Pasha zote se di shqipe ko pëntori, a vjen mër. O pëntor, 73 cent. 3 cent, mirë. A, be me këta deodorantat. Mirë është kyr. Pëntori shqipe nuk e di ku është mër vlo. A e thira mër pëntpomër e në pun e kom shtin që hired. A i në toj po, e kom shtion shqipe në pun, për nështë ta mos janist, nesër mi, besaj, që mërë, ha? Jo mërë kjo është që përkëshyrë, dishka me blej, nuk pe blejnë, be, nuk pe blejnë be shqipët e mija, se mdu këtë, tja ullë mi shqipe pak të shmimat, okej? Se shqipe mdu këtë puna e qasoj, market price, market price, vesh dyer pja bojnë. Okej, a, që, është pak, a, që, punëtori, a, shqipe që kjo është punëtori jem, do me thonë shqipe une, WhatsApp boss. Ej, që abone boss, po thët, o, shqipa, adini qëfar në djenë, adini shqipe qëfar në djenë, kam kur të më thirë dikush boss mu. Këta tja është e shqipe boss, nuk e, e thajnë si kur që e boss tja atin, se na shqiptarët mi thënë dikuj, o boss, i bjen se, si kur është taj boss, kështu të më thënë i furt. A këta tja është e të boss, i thënë shefit. Që që mui këtipe, këti mui mi të regu se qka me bo. Mui mi thënë me shku të koca, mui mi thënë me shku mi mbu Unë e shqipe të merë nga me senet e tjera, okej? U, nga do qipe edhe një tavolin se një toj po njerës që shënë të prit. Ta morë me shqipe edhe një play table, nga u kanë hop shqipe edhe këta senet e tjera, që është kjo? Autosent, një kësi deodorant të shqipe. Që qëtë adin kësi spray, që qëtë automatik, për di që farën është? Ta blejna shqipe nga njëherë një tavolin, për me mujtë edhe dikush më ullë se shumë keq, po më vjen keq. Ma qëtë me të kuqe se kjo është qëtu. Do me thonë, ta marrë këtë kutin shqipe. Ta mbyllëmi edhe ta lojna qëtu njëherë. E edhe ta vendusëmi shqipe të mija qëtu. Besë shqipe se tash është mirë na me zmadhuje. Ose a, adin shka nuk pe zmadhujna shqipe njëherë. Ose ajtë pe zmadhujna me 300 euro, se kjena pare. Ta shë sa u bo. A, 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 okej, që ku pas ka zmadhu. Do me thonë, unë e me nuva shqipe se po. Vesh pak, pse sot u Edhe këton po do me blej dhe blej edhe qëton. Mirë, super. Sepse shqipe më duhet për me mujt me kry këtë tesken. Duhet mi shqit edhe 7 kartela. Kësi karta më falli. Okej, shqe që. Mirë, është që ashtu ajde të ashojmë.
Nizve të, oh, shefe më bro sa furt, ku pe qit ka far detaje poska. Pe qit ka shipe këtu krejt që ka bli. Okej, okay. Mirë shipe të mjanë, do të me bo shumë pare. Kisha thonë tash pe nisë me shipe ditën e rejvesh, një të paguin që tasin që se nisi ditën e rej këta, ikin pa pagu, aden. Që që po pres disa ti paguin ky, edhe po e nisi ditën e rej. Qyre që shja këthej ka kusuri në bro sa furt. Ajni të e po e shipe shifën e dhe tjera. Amo ka dalë shumë pja këthej ka. Bej, bënu pak ma i shpejt, apo ninja vë të. Ma i shpejt. 4 euro, oke, okay, sa kimi a këthej? 15 euro kimi a këthej, ajt këtheja. 10 euro, një 5 që ashtë. Një 10, jo, një 20, më falë, një 10 dhe një 5, një 5 cent. A, sa furt, o bro. Amo shipe një toj po se kjo është i ka dalqëm. Kur ta shti shipat punëtorin tjetë që më ma i shpet kine me poaj se qëfar shpeci ko. Oke, okay. Pja nisë mi shipe ditës rejt, ditës 5, dhe me thonë shipe këtu, aha, këtu ketë deodorant, ja, oke, okay, pe hop mi. Pse pe ketë njerëzit e, oke, okay. Pja nisë mi shipe tash me i blit do kutinja se pse këtu shipe nau kanë hop tash, që shi kumë thonë. E i në toj po shipe këta nau kanë hop se e kumë rejt levelin, pas ta shipe edhe që ta nau kanë hop. Për post që sajtë fundit shipe që është level 19 duhet më konë. Unë e shipe e më level 18. Tu i shit këta, normal që na rritet edhe mujna dhe këto me asi. Që që, dhe me thonë që ta shipe i kena post. Që që pi morë me qita tirat. Që që pi morë me qita që ka ma shumë copa. Një që si. Edhe një që si. Edhe që si kena mi morë një. Aha, okej, okay, dhe me thonë pi morë me një 3 copa, që ashtu. Ose ajtë edhe një, që ashtu 3 copa shipe të minja për me bo ma shumë pare. Amor ti punëtor, ej, pak ma shpejt du të me punua, apo ninja po tom. Se shumë ka dalje të punu, nuk po më përqen që shje të punua. Okej, okay, këta shqipe pi vendos me qëtu nalt. Edhe po janis me njerë. Me ja vendos shmime se vini i blejnë këta pa shmime. Market price, 1, 2, 3, 4. Ajt me 4 pja bojna. Këtu pusht janë qëtaj dhe pi hop mi shqipe mos më na qëllon dishka. Bëse shqipe se e kene po video në kalum. Që na ka të regu aty se qëta që i qëtu që na qëllon qëtu. Për qka janë. E kene po shqipe se e në përmiqit aty të ajo tavlina aty që është ekskluziv që na bin letrat më të forta shipe që mund këta mi bleja den. Kështu që s'ka pas diçka. Okej. Okay. Shefe këti era që shpi vjen na do shipe me bleja si automatik që ja pastron trupin shipe ze era katastrofo vjen këtu mren. Okej, okay. Ta vendosi shipe që to, ta vendosi që to, le të farë që shto për me pas vend shipe këta me shku këtu a din se që tu ka me vendos ti të shka. Nuk mu i shipe në qyshe me nëse dikush po vjene dhe ka kjo unë aknej. Ti vendos me shipe ka këta far kartat ma të furtat. Që që kjo, që kjo, që kjo, që kjo. Ta shja vendos me qmimat. Me nëzis po pres shipe tash mi hop këta letrat e tira që i kum bli, okej? Okay? Qështu, edhe një që tu, që ta, mirë. Ja qiz me shipe qmimat, market price. Okej, okay, që kjo e blejti me njerë njonën, bravo të këft. Edhe njave shipe kena me shit kësi. Edhe pastaj na e këtë kyteski. Ti qesmi. Që ta ti qesmi. Vesh paka muj be bro mi andrëshu që ta kontrol sa të shipe. Që ta a falin shipe po do mi andrëshu se gjithmon pe kam problem. Kur pi kopi ata kur pe hopi paketën. Gjith problem pe kam. Okej, okay. E kena andrëshu shipe. Sepse gjith pe kam problem. Kështu që tash ma shpejt po mujna mi hop. Që tu mujna mi lon. Okej, okay. Oh, po s'ka lo sene po thot. Një me a. Oh, kesh të gjujt. Se dita. Mirë. 5.000 euro. Takshu i shipe me blejt që të farë senin që ju këmë thonë në epizodin e kalum. Onsh di shka për me lujt, po se këmë di që onsh të adin. Su që pe blejna shipe mas pari licensën. Ok, e këmë blej licensën. Tash mujna me e blej. Ti blej shipe nja 5 copa njëherë se nuk pe di që janë. Ndo këtë besoj që këta janë për mushit. Më shpek. A i blejta? Po mduko që i blejta. Okej, okay. Janë shumë shtrajnë po thot. Okej, okay. Tja ullë mi shipe pak të shmimi se shumë shtrajnë po thot. Jo më ralo si pas ta përës si që kuku kam. Okej, okay, që shipat e minja a thash, janë për mushit shipe këta. A për me lujt. A jo jo që. Jo jo jo. Janë për mushit shipe edhe këtu. Që shtu. Tre. Nice. Na duhet do shelë fami ble shipe. Qka me ble, qka me ble. Kjo është për asi card table edhe një qësi për ble. Jo një qësi, një qësi të malë. Njo. Kjo është, kjo përmishti mrena, okej? Okay? Edhe kjo tjetër, okej, okay, pibli që si një 2. Nice. Okej, okay. Kjo kjo si aja, a? Ku me lon, ku me lon. Talon që tu, offer dirës. Aha, vish pak se pompengan që kjo. Ku me lon me këton, që ty pelon i herë. Talon shqipët e mija, që tu s'po bon bash para dirës. Bash para dirës s'po bon, kështu që pelonjna që tu. Kjo kjo
Si. Ah, kjo është në dyont, ta që e këshyrin. Ani mas e këshyrin dyont. Me lon që shto. Bese që kanë ven. Kjo tjetra ke njejtë si aja. Që shto shipe pe lojna për me mujta dhe për mas. A, be që kja. Ku me lon, ba muj be. A, që tu pe lon. Këtë farë deodorantin. Që tu pe lon njëherë. Këtu që a ka. Ok, kjo shilfi tjetër. A munët me inqeto, yes. Perfect, shipe po muj ka me inqeto. Që e shto. A, që sa for. Amo që kja shipe pompengën se kja nuk shkon dhe me thonë nuk hin brenda, ajnë taj pa shipe, sepse është e dyonqme. Është e dyonqme, ku me lomër bro. Ta shumë e di qka i bëj, ta rriti edhe njerë lokalin, ta bëj me 400 euro edhe me 500. Okej, okay. Ajt edhe njerë mërë 600 futi, ajt se s'ka lidhe. Okej, okay, let's go. Asa for, shipet e minja, ta është mujna me lon me njerë që tonë që tu. Dhe tjetër mojna me në gjitë me qëto. Oke, okay, qëta ku kanë shipe shumë të mirë, a i një toj po, qëta. Se dhe me thonë ku kanë si të njëjtë edhe po unë gjitë kanë, a i një toj po. Dhe me thonë tja bojna renin, qëto s'pëdi. Oke, okay, edhe ky po në gjitë ka me këto, oke okay. Dhe me thonë a mujnë me ardhe dhe dy qëto. Shpa këtu më do këtë ku marë kësi për me vendus. Këtu e po ta këtë tjetën, që kja pak s'pëdi talon qështu si kja tjetra. Qështo, që në gjitë. O, oh, shef e sa fort, shipe. Shef në sa fort. Ta është veç kena me marrë këtu. Ma shpejt më roti djall. Ha, ty po duka me tik pi punës. Po duka shipe me ik pi punës. E në taj pas sa ka dal po punën. S'pon pëlqen mu. Nime 900 euro i kemi. I vendos me qëta lojnat. Që ka, këta vetëm dy co pak u kanë më bro. Shumë pak pas ka. Ok, ta është duhet shipe me përësit kësi tjera. Që si letra. Që si më duhet shipe me i përësit një. Jo, 4 copa. Pastaj kësi të mdoja. Ka 2 që janë. Pi marrë nja 5 copa. Gashtu. Okej, okay, oh my god, sa shumë ku marrë. Dhe zë dritën. Ajde shqipe pjanis me me i vendus. Se edhe që tu mujna. Jo, këtu s'po bën, a? O, oh, që mërë qka kuka kja? Kje kuka për në depo. Na, no, hajnë të po. Në të menu zash për me shit. Kjo është për në depo. Depo është. E kue bëj depo në bro. Në duhet me. Vishpa ka hapa që kje dira. A hapët, bro që tu duhet më konë depo, pëse s'po hapët dera i shipe. Që jure mërë depo që tu duhet më konë. Oke, okay, nuk e di shipe të minja, po që ta s'ko kam për qaton. Që që ti lojna që tu, pa mushëm full. Ela që tu, oke, okay, kena mush. Si paketa tjera, që ta që tu mëjna milion, që tu. Jo, po thët se ka asi brenda. E, kom shtu shipe video në dresa kena mrej level 19, që në toj patin altë. I kena marrë disa kësi shipe, ajde edhe një dhe ti marrë. Mos përna që lanë shipe t'i shka e fort. Për me qitë në shitja aty t'i shka shumë e shtrajnë të bro. Se s'kemi edhe pare shumë 600 euro tash. Ajde 16 cent, a kit lira shipe. I s'po kon fat, ajde mërë t'i shka e mirë mërë bro. Jo. Kur gjo e mirë s'na ka ra. Oke, okay, nuk na ka ra shipe kur gjo e fort. Oke, okay, hajde pak ma shpejt për në t'i up në t'ora. Oke, okay. Na duhet qipe edhe një qësi shelf. Jo kësi, një qësi. Ose mujna 2 mi marrë. 2 pi marrëm shipe se kur qa shumë për shkajnë. Ishtu. Edhe këto. Na shta pak ja u kumë zonë venin shipe këty në amo. Oke, okay, këtu fix me një edhe një qësi i vogël, ha. Sa kushtoj kjo i vogël një qësi 50 s'kena pare. Me kryu be shipe një event. Ta kryujna një event amo. Adi shka. Oke, okay. Oh, shifë mërë. Po s'ka i shipe loj eventa që muj mja vendos pikët këtu. Amo njëherë shipe vetëm që to muj. Dhe me thonë 50 euro ditën. Vish pak, pa tash 50 euro ditën a e fitoj una a e fitoj këta. Okej, okay, ta kryaj për që to. E për kur rënsh ky? Pin ora 8 mëngjes dhe 9 mëromjes. A, po ora 9 mëromjes u paska bon. A, okej, okay, u kry dita shipe. U kry dita, do të mja njës ditës re. Dita re na thok a re thëjnë. Tash shojmë shipët e minja. A kena me pas na i na fuck 3, kështu që shipe me njëherë. Po e kryoj na eventin. Tja qes mi shipe sa orën. Tja bojna shipe 100 euro. Jo, shumë është, 50 euro orën shipe. Nasht e di që, ja, shumë është zvin 20 euro shipe. Pja bojna me lujt me qëtë lujën. Edhe pja bojna confirm. Okej, okay, e kryova eventin shipe. E kum kryu eventin, okej okay? Ta është besek ta vin. Êshtë pa kuj pas ka ju pëshmimi. Këtyne me t'kuqe, ha? Okej okay. Që tyne me t'ku që i ka i pëshmimi, ja. Ta shë sa ke shipe për me shtjat punëtorin tjetër në punë, 20 kjo, ja, okej, okay, edhe pak në duhet. Po s'ka dejt e level 45, ajtë se e mërinë adha ato e kjo smet. Marëmi këta që i kumë përësi, shipe ta mushmi ma shpejt, se ta shveç vinë me bleja ta.
Se tash ku t'ja njës eventi, vesh pa ka ja ka njës. Ja ka njës eventi e Shqipe, une e kum kriju eventin. Alo, pos ka sen e mërë. Vesh pak s'po kuptoj e Shqipe, une eventin e kum kriju o bro. Oh, penzatir, e kum kriju eventin me Shqipe, une po se di pëse s'on shtu bo. Pëse s'on shtu kriju eventi. Ok, pja bojna Shqipe 7-0 uren. Ja, pet s'u kriju. Na i pshype level 20, të kumë shtu video në pak, edhe jena tu i hop shype këto. A shumë as po na qëllon të shkat fort, ben no në kësa jere shype iq. Në epizodën e kalum na kanë qëllu shype ko gjithë dhe të mira bro. Jënë kon dhe 30, 40, 50 ka po. Sa më të kjo edhe ma e shtrejton shi kjo edhe son të rot të shkat fort. Nuk e di. Ajde mas po na qëllon mëre. E, na qëllaj një shype 35 euro. Amo, jo shumë, 35, o kur gjon. Ja, sen iq. Ai dhe më rëmash au sa i ka dalë që t'ky vesh pak shqipe se tash muj me shtina tjetrin pun këto me 20 që që ky 2000 euro ditën e poska qka mër 2000 euro ku ka vesh për me shtin pun pastaj 300 euro dita restock speed, checkout speed. Ok, që ky shqipe për restock ku ka i shpejt s'kam pare po thot fatura kan ardh, që mër pos kan ardh faturat. Oh my god, du t'mi pagu, o bro, sa pak pare, kam. Ku, që shon t'jo këtë nevojzave ira. Ira qenefi. Hajde me Shqipe, mos pa kemi fat. Hajde Shqipe, mos pa kemi fat. Jo, jo. Kur gja e mirë. Semre, kur gja e mirë, më një vrev zëdim. Semre, kur gja e mirë. Hajde. Ja, Shqipe, sens t'a karo. Më shpa se it's jen t'u shit. Tja bojna Shqipe që shtu tja ull mi qmimi pak bebro se valla s'jën t'u shita. Nuk e di Shqipe që anë problemi po valla s'jën t'u shit dishka o bro. Apo mbojnë mu syta nuk e di vesh i s'jën t'u shita. Shumë pak o bro po shitet. Ku e kam be këton t'a marrë një se a jeti po këta budolt. Qfa e rirë pi vjen. Ira s'pëdi qa me thonë. Valla Shqipe po du t'mi vendos edhe një tavolin që tu se i një toj po që po mushet shumë shpejt Shqipe me. Ta blejna Shqipe edhe një tavolin. Qëta pare të funët që i pata. Ta lojna qështë. Oke, perfekt. Pasta e zmadhojna aloshi për këtë lokalin. Na duhet edhe një shef i vogël për s'kam para i 150 ke. I mbushëm edhe qëtu. Okej, qëtu t'iri mbushmi. Qështu. Ta lojna qëtu se full është. Ajde mëra o saj ka dalë qëtë kjo. A din shka? Mi thonë shqipe këti me mu shelfin. Mi thonë shqipe restock shelf. Ti thonë shqipe mu shi shelfat ma mirë une. Se shumë ka dalë e Shqipe, valla. Se edhe vetë po të regën Shqipe loja se është i ka dalë që më kjo këtu adin. Valla unë e ma i shpejt se kjo jam. E 34 centa, okej. Ajde të pa Shqipe unë e sa i shpejti bro. Aj shumë, aj adin që shpja ban, aj që? Nja, 2, 3, 4, që shtu pja ban? Shpejt o bro. Cak, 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 që, apëshe. Shumë shpejt, pa i ram mët be pjo vjen be. Pa që s'pjo vjen marrë brej nonën burrat martumbe. Pa alonu na jerë jumër. Alonu na jerë mërë. Pa alonu mërë na jerë mërë se na kejlë bët mërë kuku për mumër. O zoti madhë. O duhet juve edhe pale farirë që robëve ju vjen ira si ardhuc me mustej që i cëft. Ira cëftin pa shanë njërën. Okej, mirë është. A është i mush kjo shilfat po? Edhe këta pi mush është kanja qështu e? Okej, po ma shpejt be djallë, ma shpejt pak, ma shpejt. Okej, 9.70. Kjo tjetëre 47 cent. E 7. Ajde tjetëre. Mirë. Ajde Shqipe ti hop mi dë kësi mos po na qëllon dishka e furt. Sepse Shqipe mundet me na qëllu dishka e furt. Ajde nëse tash me na qëllu para me në dishka shumë e furt. Që e nim dhe tërë. Okej, son keq. Son e jarriti ati shmimin. Jarriti shmimin Shqipe. Që, 9.10 Shqipe që kja. Nuk është e kje që. Ajde. Okej, s'ta ka qëllu dishka e fort. Okej, sen Shqipe. Tash më duhet mja njës ditë të sëri. 96 cent. Fix qa është. Duhet Shqipe mja njës ditë të sëri. Kështu që pja njës mi ditë të sëri, baby. Puff, okej. A jena në profit. Në profit Shqipe jena. 380 jena në profit. Apëshe, ja kena njës Shqipe tash me jenë profit. Sepse gjithë mund kena shku të pusht. Okej, që tu më duke të këna posë që ta për mi mbush. Ashto. Sho mo. Ku përshkan një mërë, ku përshkan mërë, ku përshkan mërë. Ajte po vetin shfarirë po të vjenë. Ajne taj po vetin shfarirë. Pjo vjenë mërë zotë jo vratë. Ti punturit Shqipe s'pi thëmë sen me bo një herë. Sepse s'ko pun kjo.
Kështu që shipe kur ta marr mjat punëtorin që këtu te kaca është më i shpejt, që atëherë do të thonë e shtin, ama ky shipe te kja kaca këtu i spawn është i shpejt. 64. Au sa po s'ka bli që ky. Au sa po s'ka bli. Ky më 100 euro i shipe. Pasha zoti 100 euro ka bli. 130 se 120. Bravo, ej valla shipe. Që që kjo shipe on shmirë këtu. Që kjo on shmirë shipe. Ka be shfarë rejrë pjo vjen be vlo. Shumë be i rakeqe be. Okej, okay. Këti e 336.08. Nuk kon keq, nuk kon keq shipe. Nuk kon keq. Ja ka njës ko gjasi shumë tash me bli. 96 cent. Okej, okay, veshiton t'i vajs. 3 tera, s'ka lidhe. Ala shipe po duhet me vendus tavolinaj në topa shipe që po lujnë shumë. Vesh pak, cila po shitet vesh pak. Asha shipe mos po thot për dishka që on shtrajnë shumë. A unë i me këta, më falni shipe. Falni se jem habit, mi vendus që ta që i fituva. Se jem habit krejt. Qa ashtu. Ela kja. Sepse edhe këta shipe janë shtrajnë. Ta din se për shemo tash eshini. Për t'ja vendusit shmimin. A përshe 43 euro. Vesh qaja kushton. Më thonë që aje ma shtrajnë. Ta abe me mqelu dishka shumë e shtrajnë. Me nëzis po presë shipe mi mor ata litrat e tira që janë ma shtrajnë. Ta valla shumë që shtu. Ok. Nice. Mirë ashtë. Kalor. A përshe që vetëm e poska blik je vojza. E poska blik që to t'liren. A? A moj budalit se poske mor ma t'liren e poske mor 2 euro që kushtan. 9 euro e 2 cent. Po që ata 2 cent. Smilaje bakshish. 2 euro e 2 cent. Nice, ta blena shipe një tavolin për me lujt. Sepse shipe i në të po që po lujn. Adin shka, me vendus, ka që kjo una që shtu, a i shkon keq. Valla shipe nuk i shkon keq, shifne. Një qëtu e vendusi. Bilet ta përësiti me njerë direkt, sa jam qëtu i nëzit. Nice, a i akum kajt në una. Shumë keq, shumë keq. Vesh pak shipe, asa është ma mirë shipe me vendus. So ma mirë shipët e mija me vendos qështu. Qështu shipe pësej mas mirë ti është. Qështu qështu e kun pos. Qe? Qështu qështu e kun pos shipe është mas mirë ti. Që ta shipe mi ik pi qëtu se dini shipe këta janë për për kësi, për depo. Kështu që depo bro nësë përdi ku me lonë. A mu jash me lonë? E pse jash nuk po bën me lonë në bro? Unë s'po kuptoj jo bro. Së në mujën e qëtu ja ja këtu jo. A di shka, kur ta zmadhe shipe lokalin, i vendusin. Njëherë shipe po kon qef me liru venin, se jeni to e po shipe sa pali dhe po duket. Që që ati e pelo, që tu shipe të mija pilo njëherë. Që mërë sa ka ble? Bro, sa po kushtën? 59.90. Af sa par, ja? Dyksi, sa po kushtën? 82 euro fitima. 8 metero mja këthy. 9.2 cent. Bravo beto zemër, 90 euro sen e ka bli. Ai në tupo i shipe sa po shkojnë, sa pare, sa mirë. 32 euro kjo tjetëri ka bli. Kjo tjetëri ka bli. 7.66. Nice, ajde ti, vajze bukur. Synin si flutër. 43 euro kjo bli. Ato, mangë shumë uptim. 6.23. Ok. Miro. Dhe me thonë shipe të mija 800 euro. Perfecto, perfecto, ajde shipe mos pëna qëllu najtësen, Ajde mare, mare dishka, ec mare dishka për shipët. Ajde dishka për shipët. Për shipët, për shipët. Hajde mare, për shipët. Ja, për shipët, shipe për nome tera, 20. Okej, nuk kanë ketë shipe, qka me bolta. Shajtë se shipe 20, neve nga ka qëllu. Amo na shipe që ja rrisëm qëmimin. Për shemull 20 euro ka kushtu, une shipe 6 gjallë tiro, ose 50. Se 2 fishin shipe une e 6, adin. Shtu që ta këshirëmi mos për nga qëllon edhe dishka. A, be me nga qëllu nga i sen 100 euro. Nga një nga që nga qëllon shqipe 100 euro, une e shes ato 250 din 300 e shes. Veç një litrë, një kartë, adin. Një kartë. Shtu që, që është përshia të sen shqipe të... Ua, jo, unë drejtë shi... Ua, pa i keni la, i keni ik nërë si e të latë mërë, ja, u pëshur shën o si e të latë mërë, jera, jera. Vajti vajtë, që është majti vajtë, asë pëtë po pas ke me jetë pa martu, mëj budalit, mëj metar dhe era ple. Era kuko. O, mërë ti qelë, po që s'pje vjen morë, mërë, ej. Pas pe, pa ju djem të aspeshini qëfar erë pi vjena. As pi thani kësaj vajzës që shka lojo. A, mëj ti vajzë, a peshe se bukuria edhe trupi nuk kanë vlerë kur t'vjen era mët. Shipe, a i gare se nashta pak i ofendova, amo, ej, shipe kjo vlim për krejt, shipe. Nuk ka lidhjen botë sa je i bukur ose qëfar trupi ki.
kurse ki higienën e mirë badjava shipe. A besoni shipe une personalisht au lonte, s'ma foli shipe për femnën tem ose për grun tem, torshme, dhe me thonë, që shkuasi, amo po foli shipe në përgjithsi, si për shoqni, si për familje, persona shipe që kanë higienën e mirë, që vjen era mirë, që qesin parfum, që lohen çdo ditë, e thjesht e mojnë vetën që ata m'pëlqejnë më shumë se sa ata që veshën bukur ose jënë të bukur. Mu, une bukuria dhe trupi thash nuk më intereson, që se i vjen era mirë, edhe higiena mirë, edhe në është Gigi baby. Ajde be ti vajs. Ok, ajde tjetre. Po bleni ma shumë be bleni be qka se bleni ma shumë dishka orë qëre ka njo. Mare blej plecupa 9.57. Ajde tjetre. Au, 60 euro po s'ka bleq kjo djale. 39 euro e 14 cent. Sa po kushtan? 41 euro. Ok, fix mi po s'ka dhon kjo. Ajde tjetre. Mja këthu i shipe 2 euro 61 cent. A dini shka shipe? A tja bëj një pun që ti djallit. A tja këthej shipe këtë ka 1 cent. Oh my god. Oh zot, shife shipe. Kom ja këthy 2 euro 61 cent. Po kom qef shipe mja këthy këtë ka 1 cent. Oh my god. Max, sun po mu isha shipe. Ajnë të e po 1 euro maksimum po mu isha mi bo me kësi. Ok, 1 euro 50 edhe 1 cent sun po bën. Atër, mirë është. Ajde tjetre, kjo me kartel 30, qa u bomër 30, 43, mirë është. Ajde tjetre 4, 14. A është mërë që kjo aj Walter, skin Walter jo. 60 euro, po s'ka bli që kjo, bravo be. Shintoj po shipe i kena bon 1200 euro. Era katastrof shipe pi vjen këtyne. Zoti vraft këti Walter, a pjo duke shipe si Walter, që kjo? A që shepa taj qeli? Ok, vishpa, këtu i jashtë që akum përës, aha, në këta e në ata shelfat. Qyrë, pi këtu shipa të vojzën, ku pesha që është djarë era kjepe prisht. Shefe, po që anë përna këtë në vajza, bebe. Ajde, luni ma shpejt, e edhe së një shmi se vojnë në bo, pëmbyllë dhe dyqonin për sonte. Ajde! Ec ma shpejt, shipe! Ec ma shpejt se pëmbyllë dhe dyqonin mu, ec! A mos po dëni çaj rusi, mos po dëni çaj rusi me kikirika këtu, a? A, nëse më fa kikirika, se ikni piktojt ma shpejt se s'ka kikirika këtu. Unë për vetë jesem të hongur që jem shef. S'ka pare për kikirika, o bac. S'ka pare për kikirika, e cikni pikto ma shpejt. A penin e qa pjo thëm. Qashtu, e cni ju dytë që kje vajza. A pas kja orti këto me ma mush venin era. A, oj vajz, ngrejn krahët pak të ati mushi nërsi e t'lat me kësi. Qashtu, ma sik mëj. U pas ka argju shipe që kjo do ronti. Po mi kan argju këta beja o argjëv zoti këty në fryman, ho. Mi kanë hargju e shipe shif nësa deodorant ato i përdur për që si vojza. Trupin si peshk e trunin si nuk e di shipe amon budalica. Që aty edhe shipe ti pagujna shta shpet edhe po janismi ditës re. Mirë po shipot e mija ditës re nuk e di akom janis 14 cent. Ajde kjo tjetre 79 cent mja këthy. 11 euro këti mja këthy. E 48 cent. Me thonë mirë, 1400 euro shipe kena bon. Penis mi ditën e re. Qka e të bon mërti këto? Qo bërë jashtë se jep të mshil lokalin. Qo bërë se bëtaro se shiplo gojes për ti plasi qyra ata ti në gjome. E cik piktuj se jem të mbjull lokalin. Ura unë shbon non të mromjes. Fertik për sonte, okej? Okay? Qushka rrasja gjumë ati në shpe. Edhe natën e mirë. E cik piktujit ma shpit. I piktojt ma shpet nesër, hajte nesër, dita re na fokare që shtojnë, dita e 8, shqipët e mija, ta o lonti po e mbyllë me që ka që videon, shqipe shpresa ju ka pëlqy një super loj, bro menzis po pres shqipe me rrit levelin videon tjetër, me punu pak jash videos, me rrit shqipe mas pokti 35, a nuk e di 28 ose 35, ta shë, shifi shqipe sa njerëzit janë të prit në ren me i, në videon tjetër, a, më falin, videon tjetër kene me i, okej, okay? Shqipe ka që ka qenë like, comment, subscribe, bye bye.